Vetë në live gjitha tu më sheh, fare. O Kozak, Ke këtë telefon. Kozak, merre hijen me veti ku Hajde shansi ki gjetë, hajde këtu. Hajde. Kesh. Që ke gjetë mere jetë me vetë që ke mos bo me që të shprej. A ki gjetë? E pa Okej. lele. O kesh, unë ti vetëm kaq, që do ta hash. Hajde. Ti veç merr hijen me veti kur Ne, ne, pse e shan? Pse e shan? Qa don? Ta thi kokën pastaj unë. Ha. A ti dikush jam unë? Mos i fol më ti kështu, ha. Maj qik. Bobo. Futja fire! Hajde, hajde se ta qiro, mos i ka nej. Se ti qiro, pëton. Jem mësu me këto. Ta thi kokën unë. Pi rakiti, bo shaka, po ta qi motrën unë. Pse i thua rëzia ti? Edhe përpara ti, po bëj shaka. A? Po pse TikTok ti mua dukem Ti Unë gjujt ta fus edhe karin mbyll. Ti prek mua me Po dorë. çfarë do me marr, do me marr policinë Futja qa? o fare, futja shtrim Ta tokë. fus. A pas ta Futja o ta fare. qi mo. Po, ne njoftonin. Po të qi rob ty edhe tonit. Po do vesh. Një dhe robsh. Ose shiva zotë të gjunave, punon ai qa bu. Po bëj shaka. Po bë shaka po pra, mos bë mu pi rakiti e s'di qa bën. Na, i ke pinë herë Kam atje. borxh aty. A do me pinë herë rakiti tjetër? Po i ke pra kar, si që ke burr hallëgji, ik legend. Po re pra, mos më thi mu më ha karin, se ta qi motrën pjell. Jam shpirt njeriu ti. Po ti je shpirt njeriu, pa rrisi njeri, më na çaj karin, vari kar. Ai rrotën pjell. Le, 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 o o fire, o fire, si e kam një. Që mund me njerëz? Më gjuhet e mua është gjuna. Po mirë pra, mos më thuj më ha karin, mos unë gjuj edhe gjuj edhe ma keq. Po rri tash pra. Po pra kështu them ha karin. A je kam njef për thuj. Na. I tani. Le, o fare. A je kam njef thuj më. Si, haj, ma bova. Haj. Haj, ti mos shohin njerëzit, haj. Haj, kuj zotin fare, ma bova, haj. Po lëmë pra, mos më shaj mu, se a kupton se mos më shih mu në TikTok se rri të bëj me to bësima ato në TikTokun. Si ja u qiro edhe ty më. Po s'më dalin të përballë. Unë me ty mburrem këtu. Haj, ik ta ose, haj. Le, le. Ik, haj. Le, o fare. Haj. Ik tash se kam punë, hajt. O Fabio, le, le. Ik, hajt. Pa e kërë, drejt, se nësa qave bythën. Rri urtër e kesh man se do ta hash. Pa i ka burë që ja futëm në thik kokës, ja futëm në grusha qava buzë. Jo, kërë, kështu. O, Kozak. Kur dalësh jashtë me vete me rehijen o E zemra. kam njef. Ai ka Ja ai na ka për një kot vari karin, të ai mbon. një gjimën o Kozak. Ka i koj pësi. Se ka një Sa që është mërzitur shpirt. Oh, qa më më koka, shia mo. Ai thua fare E kush fort ka ishte ajo kesh mani që ky të bë video ai në qeft karit vet. Kush? Ai muhabeti pra që the ti çfarë. O Kozak, kur dalësh nesër me rehijen me vete, se më kanë më Ha, kanë ardhur ha llafe. fire? Më kanë Shumë ardhur histori llafe e lezetshme ajo. Qa? Që ky të bë video ai në botën e vet. Kush e po video? Kesh mani pra. Ah, pa më jema për që ti bësh nojë, se ti rrush karin e për hashë për gangster tash, i ka, i ka lekët, ka shtet, ka shoqni, gjithë i ka. Që ti bësh? Pa ka pi me dhaj, po mos ta le me në TikTok të, për vari karin, si ka mundësi. Le, le. Lele. Qani hallin e keshit ju budalla. Qani Ja, hallin mirë e ka ai. kalorësit. Duhet ta marri ky ta heqin nga TikToku këtë, përse është tu O degradu le, nga jo të lutem. O Kozak, është tu degradu nga dita më ditë. po. o Kozak. Po, qallin e koka. Mos harro hijen nesër me vete shpirt. Ë, Se Që ta ka gjetë kozak. Mirë, mirë, po, okej, më okej, po kur të bësh videon ti. Imagjino Fabio kishte qenë një ditë i dill i fortë, i kishte ra hija vet nga mrapa, ja kishte fut vrapit. Kapet Kozaku në rrugë. O që ka po kozak. O fire. O A do ta fire. kalojmë paranoja o Fabio me O tek fire, fjalë. në gjë një sekond, o A e fire. don paranoja, tek fjalë paranoja. O fire, në gjë. A e do? I kishte ra hija Kozaku, një sekond të Kozak foli me radhë. I kishte ra hija, kishte qenë dielli i fortë, i kishte ra hija vet nga mrapa, t'ja kish fut vrap, e kapen Kozaku, gjithë memet. O Fabio, me tek fjalën e kalojmë paranoja këtë. Po Tek. ku më kalon paranoja, Tek, veç mos nuk veç nuk mos rritë na shaj o kozak. Veç mos na shaj, thuj ça dush. Jo, jo, me çaj, si do të çakan unë, nuk shaj shokët. Më na Tek shaj se fjalë, dy tek fjalë me thënë kalojmë paranoja, vetëm një. Mos më shaj se detyro mu bon hija jote mbrapa. Po, jema me çaj, nuk çaj kurrë unë ti, ke bjerë për të çaj ti e bish. Bëj shaka, bëj shaka. Po të themi një fjalë që ti ikën truni, vetëm një tek. A, a ta them privat, o Fabio? Njerëz tjerë mos, njerëz tjerë mos përmen, për mu thuj ça të çohet kari. ja, ja, se s'ta që sa je, ua blagu e shaka. Nëse rruj karin, për mu Rap thuj të ça djali të mirë kesh moni, më shtek ja, vllai, bëj shumë. Gjithmonë më ngacmoni s'u them asgjë. Ja ky hallexhiu që s'ka punë tjetër veç më ngacmu mu, shi si ec me gjoks përpara. E, karder puke. Jo, ma qa gjok s'ka, e mo të më plas kokën vdek familja. Shko merri dy oki se i shive ro. O vllali, si më duket e për kokë familjes, si më konë të ta shkull mishin, a kupton e ballit, mishin e ballit. Se lujtesh parë. u- Ora më maroj o vlla, e kam direkt. Nga ka Po çuna, pra si se ki unë po t'ju që nga, lejnë Terezinë që nga ju, ju. smunje, që nga smunje ke miligrim, s'ke ka kjo. Milingjit. Po i shiva motën në vlla, vari ka s'ma ka pas bon burg. Unë burg i shia motën që s'bosh as mundën e herë. Kam kam lojën e madhe tani, në 2 metra. O kozak, mos hyn se nuk ke audiencë bro. Sa kjo se ngret, aj sa të kem. Do i Me ka ke? Me atë gorkin. Do do përfundosh me 400 veta, vllai. Po aj sa të jenë më zemra vaj. Po pse, kalla për. Mirë krem, i shiva, rap çaka. Ika pra o fire, trujt zoti, o kesh, Hajde, o Fabio, Çao, çao. Hajde. E po lele. Leje, leje. Ma i migrena, pse po fix migren quhet si ja futa kot milingjit. Ja, motën e thot tjetë. A shevo, a shevo Fabi ku kena arritë, plak, na shohin TikTok të na u shajt rëp për ditë, thot tjeti, thot ti të rrukarin. Hej, qia, motrën pjellë. Unë kam po pas cile du me ngesë shumë me njerëz. Unë rriti pa mësy se mos i rre menja, t'ja qi motrën na njoj. A më t'ja rrasi thika barku, t'ja qia të rëp. Se kujtoj se më shohin Jo, kështu mor, TikTok, a vllai. kupton? Po jo Pa, më vllai im që shkon në burg më burr për Po s'më ha marrë kari fare, mër burr, vetëm të gacmojnë mër burr, le të mojnë mu si në TikTok. Se shohë të tu shajt me kozakun, pa ne nuk hymë me këto në burr. Shif shaj me kozakun, me motra, me rob, të thot prap më lej, thot, ai më kanë, thot, si po i thon më ti, ha kari, ç'do të bëj ky thot. Me se një boni gjë Po kozakun. qeta vlla. Sa të thot ashu, vajer, Are, shtrëngojam grush plasëm tokë. pa i pjedh rob shere, pse pse le me thon jevk? Ku e ke të pjedhin? E më këtu e këmë A mos është një flokzezë aty në rrugë? Në thorri kari. O gjati. Ka nga e një fti ata, që ishte. Le le. Ka pjedh rob thuj, ç'të duket ty thuj në Jo, TikTok. beso, do t'i ve ka pak, unë vlla, tu Unë ta qi familjen thuj, o pjedh motra. Po i Shqipëri, unë së plasari për 2000 euro. Shqipëri në 2000 euro. Kam të rrugë Kesh, kesh. për ditë, unë ditë. I fitun ai lek, sa lek kemi gjetë? Ti ma i gjitha. Sa lek i bo? O, si lek. S'kish i gjë. Po ti dhe dola. Ha. Po dhe Shet mall gyre, ku pi diçka. Vajer, po di pine herë? A? Ja. Pine herë? Po vdek familja Mërfabia me pi, unë vdekshin rëp Mërfabia. Kanë ba gjosë në TikTok që mune me bo në rëp me lej fam vdek familja. Terror jo bëj se më, mos dalin e një tjetër si faji. Po pani nuk pi, unë e një vetën e di si qa bëj. S'ke pi kur? Kam pas Maria, Sa va? A do ma qishta o, o Fabio? ja të shumë po të informoj. Le, le, a je kam njëf, bëj. A do kërkoj më të mos i tonë? A je kam njëf, thy, mër. Ja, Maria. qërë, Maria. Fala, fala po të bën ajo si i shohë të fala, e kam një. Thuj, tha Fabi, do kaloj gjiro, pastaj të përshëndes vetë, personalisht. Të vjen nga Greqia jo, vari karën. rëp. Le, Ja le. pre, ja pre biletën, mi dhone Po në le, lek. pra, po se ka s'mo, mo, lera A atë. parë qaj karë, por unë thash kam gjej pjedhën e iku krejt. A kam të rrë ata besimin. A ke dalë me qina i zonjës, tash, a? E për tha është i pilli mirë shtonë, po mos e vine i të re, po qëllon e pilli mirë. O kesh hallexhiu, ha? Thot, thot njoni për atë si e nxjerrë o fire, nanë motër ajo ka karin si hu gardhi. Ile, ile. A për e kua? O banditi, o bando, ku je, a gjua? Ku është bando? Gjiba kompri. Kur dal me 15 qershor. Pa di unë kush më ka ba magji, më çuna se jam një isha, po nga kjo koka më ka qak karnë, më po më Ai vdek. ka vlla merr në i kokër, ka kokra për kokër. Edhe mu më kap në herë, ti kam do kokra shtu, vlla. Po, Një bre. vjet kokra. Ca kokra të verdha, vlla, për 3 minuta ta pushoj, 2 minuta. E pish tash, bam, bam. Ele, ele. Atë vil, atë vil. Jo, jo, janë ca kokra të veçanta këtu në Greqi. Edhe janë, kanë një lloj shije t'amël. Nuk Si janë ato kështu, të Amerikës atë vil quhet. janë verdha, vlla. Qa rëp qime ashtë jo zysha, më qa gatërëm qarë është, më hy me laqionin, hy me këta me shpirt kazë, më keshe me i mu rrell, me ta mu shajt. A di qa femna quna, femna? Rëp, pse e Në në motre, bakastili e me dini të shumë musherra? mirë krejt, krejt por pothuajse e dini, femna A, është më bakastili me të Kenia ma musherra, po rëpshima mos u është, merr me femna të. ma, ma, ma e keqe femna është. Se do me futin të rikë që janë vra burra me mustajqe për femnat. Mos u merr me të, mo, po, po nëse është... Burrë, këta ja kam ek më fullon, as merë mo. Ik ma për e varikari në burrë. Ca vjeç është ajo fal? 38. O vlla, hy me shpirt kasën, se më thotë mu në sy kur me ata ka hy sot me ta, si e si me hy më ushajtëm, ta hyni me laqjanin dje. Keshe po hy unë pa ashaj, si ku shajta gresën.